10 milion euro pasuri ka sekuestruar Prokuroria e Tiranës, të cilat zotëroheshin nga Kristian Boçi, Drilona Boçi, gruaja e tij, Elman Abule si dhe 4 njerëzve të lidhur me ta, që dyshohet se janë përfituar nga të ardhurat e trafiku të lëndëve narkotike. Prej kohësh, pamfleti ka publikuar fakte dhe indicje që ngrinin ndyshime të forta për pastrim parash nga Kristian Boçi, i cili njihet dhe me dy emra të tjerë, Augustin Boçi apo Kristian Boçis. Kristian Boçi, emri lindjes në Mirdi të jetesës në Shëngjen, Augustin Boçi, emri pas kthimit nga emigracioni problematik, dhe Kristian Boçis, emri përdorur në Greqi. Aksioni sot të një prokurorisë zbuloi se pas perdes së bamirësit fshihet një trafikant i dënuar për drogë në Belgjik, i cili krijoi shoqëri tregtare me të cilat pastronte para. Boçi, i cili deri para pak kohësh paraqitej me pagë mujore 35.000 lekë, përdorte bizneset e tij si lavatrice për pastrimin e miliardave të zeza në bashkëpunim me Elman Manusha Bule, pronar i firmës Rimetal SHPK, njohur si grumbullues e shkrirës Scrapi në Tiranë-Durrës. Në rastet më flagrante të denoncuara nga pamfleti që në vitin 2019 ishte ai i dyqanit Altar me vlerë 1.2 milion euro tek rruga Muhamet Gjollesha në njësinë numër 5 në Tiranë. Dyqani Altar, të cilin Elvana Gjata e mori dhurat nga i fejuari Mata, pa e hapur asnjë ditë e shiti përsëri me vlerë investimi 1.2 milion euro tek Mikesha Ishmis Albania Drilona Boçi, bashkëshorte e Kristian Boçit me tre emra, që merret me të njëjtat punë si boli Elvanës. Drilona Boçi kontrollon edhe disa kompani të tjera fantazm, përmes të cilave qarkullon para me burim të errët. Përveç lidhjes me Elvanën dhe Bolin, Kristian Boçi ka pasur njohje dhe me personazhe të tjerë të showbizit, të cilët tashmë janë në hetim nga SPAK për pastrim parash. Bëhet fjalë për çiftin e sapo divorcuar Beskallaku dhe Xhensila Myrtezaj, të cilët i ka zënë pak a shumë i njëjti hall. Trafikanti që shiste veten për biznesmen Kristian Boçi së bashku me bashkëshorten e tij Drilona Boçi, reklamoni prej kohësh në rrjetet sociale jetë shumë luksoze, u tregonin për udhëtimet, frekuentimin e zonave luksoze e veshjeve të shtrenjta. Për të kamufluar se kush ishin në të vërtetë, çifti Boçi përveç jetës luksoze reklamonte dhe bamirësinë, por siç thot populli, gënjeshtra i ka këmbët e shkurtra. Dhe sot petku i trafikantit që hiqej si biznesmen i ndershëm ra.